vetmia e ndaluar. Sheria e shenjtë e ndalon një lloj qëndrimi të meshkujve dhe të femrave në të njëjtin vend. Ai është qëndrimi që shkon deri në vetmi i një mashkulli me një femër që nuk e njohin njëri tjetrin. Imam Khamenei, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë: "Kur një mashkull dhe një femër takohen në të njëjtin vend privat, ku nuk është asnjëri tjetër prezant dhe askush nuk mund të hyjë aty, nëse ata friksohen se mos të bëjnë diçka të ndaluar, ata duhet të largohen dhe ta lënë atë vend." Është mjaftueshme që harami të jetë sa shikimi i ndaluar me epsh. Të gjitha gjërat në vende private janë të ndaluara. Në një hadith të princit të besimtarve, paqja qof mbi të, thuhet: "Mashkullit të mos qëndrojnë në një vend të veçuar me një femër, sepse në qoftë se ata qëndrojnë vetëm në privatësi, shejtani është i tretë i tyre." Transmetohet nga Imam Sadiku, paqja qof mbi të, se ka thënë: "I dërguari Allahut, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe familjen e tij, i ka urdhëruar femrat të mos vajtojnë me zë të lartë, të mos gërvishtin veten e tyre dhe të mos ulen vetëm me burra." Standardet e lejueshmërisë së qëndrimit të femrave dhe meshkujve në të njëjtin vend. Nëse nuk ka vend privatësia, qëndrimi i meshkujve dhe i femrave në të njëjtin vend nuk është i ndaluar në vetvete, por kjo nuk do të thotë se nuk ekzistojnë limite fetare. Ekzistojnë disa limite, të cilat duhen marrë në konsiderat dhe duhen shmangur kur meshkujt qëndrojnë në të njëjtin vend me femrat. Këtu po përmendim disa prej tyre. Zbukurimi. Zbukurimi është një nga gjërat të cilat një femër i ka të ndaluar të ekspozojë para meshkujve të panjohur. Në një hadith të ardhur nga profeti, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe familjen e tij, i cili ndalon zbukurimin, thuhet: "Allahu e ka ndaluar që femra të zbukurohet për burrat e tjerë përveç bashkëshortit të saj. Nëse ajo e bën, është e drejta Allahut ta djegë atë në zjarr." Parfumimi. Parfumet janë të ngjashme me zbukurimin, në dallimin se zbukurimi shihet me shqisën e syrit, ndërsa parfumin e ndjejmë me anë të shqisës së nuhatjes. Për këtë, me praninë e së keqes, është ndaluar parfumimi dhe qëndrimi në një vend me meshkujt e tjerë. Transmetohet nga Xhabir ibn Yezid, se ka thënë: "Dëgjova e Ebu Xhaferin, Muhammed ibn Ali el-Bakir, paqja qof mbi të, thotë: Ajo nuk e ka të lejuar të parfumoset kur del nga shtëpia. Dalja jashtë është një shembull kur bëhet fjalë për të shkuar në një vend që ka meshkuj të panjohur. Pra ndalimi nuk është ekskluzive për dalje nga shtëpia, por përfshin çdo lloj qëndrimi bashkërisht, edhe sikur të jetë brenda shtëpisë."